Në teatrin Skampa do të qelë si pari në edicioni 7 i festivalit kombëtar të Harqeve, muzika e dhomës. Ky edicion premton surpriza, risi dhe dy fishim të trupave pjesmarëse, jo vetëm brënda kufive, por edhe jashtë tyre. Rreth 12 trupa do të përcjellin për publikun elbasanës muzikë klasike, ku kushti kryesor është krijimtaria shqiptare. Drejtori artistik i festivalit, Blerim Narazani, teksa përcjell detajet e organizimit, pohon se për herë të parë këtë festivali ja ta shohen dy grupe nga Fieri, një nga ishulli i Korfuzit dhe presin konfirmimin e trupës nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Kemi gati dy fishin e trupeve artistike që marrin pjesë në këtë kompeticion, i cili është i vetmi në Shqipëri me muzikë klasike të stilit barok, siç e quajmë ne, ku pjesëmarrja është e dy fishit me 6 edicionet e kaluara. Ju rikujtoj që ky është edicioni 7. Është një festival që ka një mbështetje nga institucionet shtetërore, duke filluar nga Ministria e Kulturës, e cila hap çdo vit aplikimi për projekte, bëhet një konkurs mbarkombëtar, por mbështetja kryesore është nga bashkia dhe nga Këshilli i Qarkut. Në këtë rast duhet të falenderoj kryetarin e bashkisë, zotin Gledian Latja, i cili në edicionin e 4 të tij që drejton bashkinë ka qenë shumë pranë, jo vetëm me mbështetje financiare, por shumë pranë, si thonë se fjalë edhe në studet e provave ka hyrë, që ka pa si po punohet, si po ecën puna. Unë kam në këtë pjesëmarrje të gjerë të festivalit dhe muzika dhomës dhe krimtaria saj, si që quhet i tërë titulli i projektit, janë 6 orkestra të mëdha dhe 5 ansamble, ku për sqarim ansamblet janë duo, trio, kuartete, kuintete, oktete e më lartë. Dhe kjo pjesëmarrje është shumë e fuqishme këtë vit, sepse gjithmonë kemi pasur 2-3, pra është e dy fish në edhe kjo orkestrat, edhe të grupet e vogla. Ky festival do të bëhet në 3 ditë, i cili ka kriteret e veta, por ka dhe risit, sepse ne jo vetëm numra orkestral, por ne kemi edhe numra instrumental, solistik. Përball komercializmit që ka prekur jo vetëm muzikën, por artin në tërësi, rreziku për të mbushur sallën e teatrit Skampa është evident. Kjo vjet re edhe tek rënja e numrit të nxënësve që ndjekin mësim në shkollat artistike. Por Narazani shprehet besim plot se me rritjen që ka pësuar vit pas viti, ky festival publiku elbasanës do të mirëpres dhe do ta duar trokas. Gjithmonë kemi ngritur edhe artistë më dhe që kanë ndartur Shqipëri, e kanë deklaruar para spektatorëve e zyrtarëve tanë që Elbasani ka një formacion që shumë shpejt do të bëjë profesionist. Muzika klasike është muzikë shumë e ndjeshme. Mbështetës për muzikën klasike është shprehur edhe drejtori i teatrit Skampa, Klinsi Lala, i cili pohon se janë kujdesur në detaje që këtij festivali të mos i mungojë ndriçimi i dur artistik. Ne si qendër arti kemi marrë gjitha masat që programi artistik tjeti plot, artistëve mos të mungoj asë një gjë, detaje, kemi kuruar diri në detaje këtë festival, dhe kemi kërkesat larta edhe nga spektatori, dhe ne vetë kemi pritshmërit larta, kështu që presim 3 ditë shumë të bukura për qendrën e artit, për muzikën dhe për qytetin tonë. Festivali Kombëtar i Orkestrës së Harqeve Muzika e Dhomës do të prezentohet në datat 28, 29 dhe 30 shtator, ku nuk do të mungojnë as çmimet për performancat më të mira.